Ndërtimi i shkollave të reja të Tiranës do të bëhet me leasing që parashikon kontraktimin e bizneseve private nga ana e bashkisë së kryeqytetit. Detyrimet do të shlyhen për disa vjet në trajt kredie pa interesa. Tiranës i duhen 25 shkolla të reja për të zgjidhur çështjen e mbipopullimit dhe me buxhetin e bashkisë në një vit mund të ndërtohen deri në 3 objekte arsimore. Kjo ecuri ndërtimi nuk është optimale dhe Bashkia e Tiranës synon ta zgjidhë këtë situatë nëpërmjet partneritetit publik-privat. Që ne të ndërtojmë 20-25 shkolla që i duhen sot Tiranës, na bie që të presim 10-12 vjet. Gjithja jonë është që të hymë partneritet publik-privat. Jo koncesion, mund të jenë, ne marrim si puna e leasing, ne marrim shkollën të ndërtuar nga një biznes privat që ka një mundësi për ta bërë, dhe i paguajmë me këste, pra e shlyejmë këtë shkollë në shumë vite. Ndërkohë, në kryetarja e Bashkisë së Tiranës, Brunilda Paskali, sqaron edhe taksën e vendosur për infrastrukturën arsimore, e cila do t'i kushtojë çdo familje 1.800 lekë në vit. Është transferuar ajo taksë gjelbërimit në taksë për infrastrukturë. Pra do të jetë në faturën e ujit. Taksa e rritur nga Bashkia e Tiranës është ajo e infrastrukturës. Ndërtuesi tashmë do të paguajnë jo më 8 euro për metër katror të ndërtimit, por deri në 16 euro. Kjo sipas Bashkisë së Tiranës bëhet për të frenuar ndërtimet pa kriter. Taksa e ndikimit në infrastrukturë, siç e thot dhe vet emri, është një taksë që ndërtuesit, jo qytetarët, e paguajnë për infrastrukturën. Pra, mbasi një pallat ndërtohet, natyrisht aty do të shkoj rrjeti i ujrave të bardha, ujrave të zeza, telefoni. Kjo taksë për infrastrukturën të jetë varioj nga 4 deri në 8%. Pra, ka qenë 2 deri në 4, kaloi 4 deri në 8%. Bashkia ka ndryshuar edhe taksën e fjetjes në hotele. Subjektet hoteleri me 4 deri në 5 yje kanë një taksë 350 lekë për çdo fjetje, nga 10 euro që ishte në 2015-ën. Ndërsa subjektet hotele, bujtin, motel dhe çdo njësi tjetër akomoduese taksohen me 140 lekë për çdo fjetje.